Në dëshminë e dhënë para prokurorëve të SPAK dhe oficerëve të BKH-së, i penduari Erjon Alibej ka shfajësuar rolin e të ndjerit Arben Lazen në ngjarjen e vrasjes së Emiljano Ramzanit. Ngjarje kjo e ndodhur në muajin korrik 2020. Ish-presidenti i FC-Elbasanit Arben Laze rezulton i dyshuar në veprimet e fshehjes së makinës para kryerjes së krimit dhe mbajtjes për disa ditë në ambientet e magazinës së Nuredin Dumanit, Eljo Bitrit, Henrik Hoxhës dhe Skerdi Tasit. Por Alibej thot se Laze nuk ishte djeni për veprimet. Bajmon që Nuredini këtë makinë, pasi ka komunikuar me mua, e kalon në parkim të gdajat e mi. Kjo makinë Passat ka lëvizur edhe në vëndet të tjera, ka qenë edhe të magazinat e dajës në nusës time, Arben Laze. Vendet e tjera nuk e di se ku mund të ketë qëndruar kjo makinë. Në lidhje me automjetin Passat, më kujtohet se edhe disa ditë për para vrasjes së Emiljano Ramzanit, Fushë, Henrik Hoxha dhe Nipqia Skerdi Tasi kanë ardhur në Elbasan për të kryer punën e vrasjes. Të dy kanë ardhur me një makinë të tyre, të cilën e kanë lënë në aksin Elbasan-Peqin, në vendin ku këta kishin planifikuar të merrnin dhe të sillnin makinën Passat dhe ta dishnin pas vrasjes. Në këtë rast, vrasja nuk është kryer, ka treguar Alibej. I penduari ka treguar se Arben Laze nuk ka pasur dieni për planin dhe qëllimin e fshehjes së makinës në magazinën e tij, por ka vepruar sipas udhëzimeve që i ka dhënë ai, duke mos e sqaruar se për çfarë bëhej fjalë. Edhe i penduari tjetër, Nuredin Dumani, ka treguar se mjeti ishte i vjedhur dhe është kontaktuar nga Erjon Alibej, i cili ka thënë që ta fshihte tek magazinat e Arben Lazes në zonën e Fushë-Mbretit në metalurgjik. Në këtë vrasje Dumani etiketon Eljo Bitrin si personin kryesor që kishte marrë përsipër të jepte ndihmë, duke siguruar të dhëna për Emilianon, si edhe vendin ku e kishte shtëpinë, servisin, si edhe vendin ku bënte palestër. Bashkëpunëtori i drejtësisë ka treguar se kur ka shkuar me Passat në zonën e metalurgjikut, tek shinat e trenit e priste Arben Laze, të cilin e ka ndjekur nga pas me makinë deri në ambientet e brendshme të magazinës. Aty së bashku ka mbuluar me mushama Passatin dhe janë larguar deri tek shinat e trenit, ku më pas e kanë pritur Eljo Bitrin. Komunikimet mes tyre kanë vijuar me telefona Sky deri në momentin e ngjarjes ku Ramzani është vrarë poshtë shtëpisë së tij, sapo kishte dalë nga palestra.